Ruud, vedem cine. Sai mai că ce. Deci, dice să ti spias alcool, să duhă în sit bolu. Este doctorul. Ia doctorul, pe mă scat băi, pe condi. Ha, pramă, foliți. Είχε πάει το σύστημα. Αγγίδε δεν υπάρχει το σύστημα. Και πάλι πιο. Θα ήσουν του ως ήρωτα τώρα. Πού τα βάζει. Το με ήγδες είπες θα ζει. Σαν το δίτκα μήνα. Să-i să-mi tu așa. Mă tu fi tu. E discaldă. Ce-a bătut să se pică ea. Să-i să-mi tu așa. Igane! Îl ies în bita vreți, iubă-mi tot, ai să coli jadă, să-i zice eu. Mă, cum așa gen rugă, e bășchimit. Și se bosi tigre, haros e amat. Vou me acender uma tigre. Chaf, tu ui com o chome do chaf. Chaf, chuf, chef. Duas me dá um segredo meu, tchak shiri. Mas na tragoça, um dia me deve ser segredo. Está, está, está direto grosso. O grosso da fazer? Motor da ide. Aide, aide, aide. Ai șculină actoră, gulin lilin. Și, și, și. Au, ce-i bucur, cuiva, ești de menerva complet, dai, o, ești o birgea. Dum, dum. Dum, dum. Recuina dure. Dum, dum. Dum, dum. Ești cum? Dum, dum. Ai văzut, dum, la dreptavă. Dum, dum. Dum, dum. Dum, dum, bră. Ești cum? Dum, dum. E tina duhe shetë. Por se jote, dhe, kukullu në nërë atë, dhe, ja. Shqil kjo pera ndore, apë gomarë, më të ilëse të esë, këtë këtë këtë. Se që fa i kështë e ilëse? Që s'kire, ta më zikë dhëmë duhe. Ata e njësë në burë. Kjo që pika e fundi që mbush i gotën kjo, legenda juj. Valeriani. Pera ndore janë. So, më ata, filova të mes vapës aty për në gjundë e lopa me atë bishtin me bajkë që në surat mua, këti po mirë që blopën, ta për i kënoni lopës, unë i dosha i mos bëni zhurmë, se nervozoni, se sri, po, këta. Jo, Valeria, në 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 të kore, ma se për gëmë, ma më në ndare. Filoj Roberti, vim bëhari, qëllë qëllë shia, o, fa manem. Dhe jeqës që i këta shumë, ti maj largë kur të mjelë unë, i maj unë largë kur të mjelë shti, që mos i bëjë zhurmë lopës. Atë ko e erdi aji. Hile, hile! Aji tha që nuk ka thënë hile, aji tha që kam thënë a e modet lopën. Kaq. Aji bëri mirë që s'ta zgjë, kur i thashun pashtaj. Ate ka bërë punën në një s'folli fare, iku. Si tata, hëmë tha, hëmë thotëshë. Ari me lesë të bërë. A di qa është bërë një gje e mirë këtu që nuk është nda kjo puna e grupeve tjetë shumë e theksuar që në rrim me një një tjetë bërë. Në rrim tjetë bërë, ka bërë. Se imaginot ishte dhe nda me grupe, tishte rivalitetin në grupe, kupton që bëhet? Ska kuptime. Po si këto punë dhe për diqë me sëmi farë kësë firë. Ja, ja. Që që zimë? E, se kap do të bërë që me. Balo Gjanë, hajdu, hajdu! Në kapin e në ditë të fletë gjumë të shumë. Hajde, cëpë. Shisi zbritej, të shau lërgukit mori zemë zbritej. Kjo që do bosh do mes. Në sfera si puma. Si jaguar, putra jaguarit. Shisi hikte. Bravo. Sa është nga i brezgë? Kapi! Kapi, mërë!
Vetëm një herë natën me këtu vjen nga mbrapa, i them un kapet, lëshohet çu për kodër. Kam atë që në timun, i them vetëm kaq vetëm i them, ku është macja? Çohet kështu. Më ka kuptuar kush është macja. I sulbo, ha? U. I ndjek kështu po i kthen ato. Bëhet djaks kthehet më pse kupton po. Ti je fakti që i ka bezdi. Po ti thosh macja për shkakun, e ata. Po nuk e kam dot çeni macja për 1000 vjet. E di ti. Po thjesht sa ndjek ato. Macja hypen në çati direkt. Çeni vi. Edhe për kapin në gjumë. Marcia të gjionë, për ka dëgjimin në gjumë, 500 fish sa qeni më bu. Si është puna. E që do të ka fshoj kodë. Zënozi tigër. Dhe ka fshoj kodë, të në vjesi primin. Të shku me gjysë të shurë, të shku me gjysë sokojnë, me gjysë sokojnë, brengë. Vetë me pjesën e parë, kokën dhe dukon të parë. Po të jadam baljës për darkë, nga të dujdo në biskote, bubajate. Kapi, kapi që. Qiko bollin e dyjera ty. Kërë janë shtiru në herdi, lëpiru një dyrë. Kërë janë shenë dele, më kërë janë shenë dele, ti kështë në e pitbull se kështë të lërë atë. Po dhe pitbull se kap do të. Do e gjimon, do qësa të lëthë, për të kap se kap do të. Pro, për pak të në sresit dele. Kjo të dele shenë. Kjo është i shartu me dele. Kjo është shenë. Shenë laboratorio, bon... I ka marrë qimet edhe zemën. Zemën e dele si ka marrë. Afrikana do gjele dhe tje bëndë. Qenë ferme, më burë qenë shumë për... E di, o ishë... E nuk është agresiv. Pitbulli në bashkë të adelet, në adën. Po që jegët. Në këshin qenë e bulldogë, bu, në ishen buër. Bu, bu, bu. Në ishen të malë. Bulldog mastif. French bulldog. Në ata janë të deshdi. Jo, jo, bulldog mastif amerikan. Ata që janë dhe lopën. Në ta që e kanë balën e shtypë? Ta kap të larën këtu a i shukat. Në ta që e kanë balën e shtypë? A i se të shonë, ma. Jo, ta në Argentino. Dog Argentino. Dog Argentino. Edhe ata shu janë që këshu. Betëm të zotin të gjojnë. Edhe ata këshu me rafë. Qeni frikë shumë. Vare që a i thot dhe i zotin. Dhe me ka që e kanë balën këshu rafsh. Në katërorë. Vare që a i thot dhe i zotin. Kër i thot shu që na do buk, do uj, e të gjojnë. Me qëta të u mendoj që qeni varët si edukon, nuk ka qenë të egrë ose të... Jëse shmenë nga e zdi që nëjnë. Të gjithë janë, të kush film është? Të Green Mile, që i tregonë atë historinë. Që i thotë që i ka mundësi, i thotë që i ka vërë t'i këtë darkë i këto dy vajzat. Se kujdesej, dhe i tregonë atë historinë e avokati. I fletë bjes, ajde pak që dy kare majtë, aji prokurori. I fletë bjes e bja se kishtë e gjithë me fityrës. Gjeta i tha një klysh ka që të vogë para 8 vjetë është i ta. E more, e rrita, tha flimën e një kravat me fëmijë, tha. Kapsh me, dashu me, buta, më këshu, tha, nuk e ke i den, tha. Që e minat atë gjojë lërimat e vajzës, tha. Shive që ka bërë fityrën, tha. Nga hiqi, kështë e ka fshu fëmijën. Shu është dhe punë ati që më rëndi, tha. Mund të këtë qenë, nuk e vënd dyshim që ka qenë i mirë dhe i dashu, tha. E ka dhe në truri një moment, që është racizmi, dhe e ka të në tërri në moment e kanë bytur dy vetë. Qa filmi bërë? Super film është edhe. A ishë këshu në top 3-shën e botës, për më nuk e di ishtë që alloj filmi është. Në vjetë që pojë. Në për më është top 3-shën.